Mikela Popa dhe Erjan Koka janë një nga çiftet e këtij sezoni të përputhen. Pavarësisht skepticizmit rreth lidhjes së tyre, ata vijojnë bashkë e nuk i kursejnë daljet publike. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Madje kanë bërë edhe plane për fëmijë, ndonë se kjo nuk i përket të ardhmë së afërt. Të ftuar në Why Not në RTV Ora, çifti tregoi nëse do të bëhen prindër dhe sa fëmijë kanë dëshirë të kenë. Mikela tha, ky është problemi në Shqipëri. Në momentin që del çift, këto janë pyetjet e para. Ne duam ta shijojmë këtë gjë deri në momentin që të vi. Nëse vjen është e mirë pritur. Ndërsa Arjoni tha, nëse unë e kam problemin të emra. Kam gjetur të parin, por më duhet të gjej edhe tre për një herë. Mikela Pupa dhe Erjan Kuka janë çifti i tretë të cilët dolën nga emisioni Përputhen. Për këtë sezon, çifti u deklaruan për njëri tjetrin mes ulje ngritjes që kaluan gjatë programit.